Shikues, ju përshëndes të dashur shqikues, do të dëshoja me juve të ndaja pikërisht një opinion kur sot është 8 janar e viti 2023, qëfar ka ndodhur në 8 janar e viti 2022 shi, do të nbetet një 11 zezë në historinë e priorizmën shqiptar dhe pikërisht të partis demokratike si flamurtare e priorizmën shqiptar dhe përmeritat që ajo ka pasur gjatërme viteve të qeveri saj. Unë do të propozoja që pikërisht 7600 delegatët, ato zonja dhe zotërin të nderuar, të rinjë dhe të reja, të drejgjën Fortun dhe Kurajon ti riftojnë pretendentët për fronin e Partisë Demokratike në një rivotim të hapur, transparent me kartat e identitetit me kartat e anëtarësisë Partisë Demokratike, duke i jo treguar shqiptarëve se shqiptarët janë të aftë të votojnë dhe të numërojnë pa kundështime. Kështu kur flet sovrani, kur flet populli, mediat live që kemi një mikarkes, po ta transmetojnë dhe aty do të mbyllet kjo histori e cila është një njollë turpi në Partinë Demokratike, po edhe për pluralizmin sepse pa opozit nuk mund të kemi ku një qeverisë të shëndosh. Për të kemi vuajtur në shqiptarët. Ju falenderoj.